Banorët e këtij qyteti, të mrekulluar nga ajo që u servirte gjiri i Vlorës, e thonin me krenari, sa i bukur deti nga toka. Sot, jo vetëm vlonjatët, por të gjitha ta që e shijojnë, tek sa i afrohen, kanë nisur të thonë, sa e bukur toka nga deti. Nëse shpreja e parë ka të bëjë me një dhuratë të natyrës, e dyta i dedikohet edhe mendjes e djersës së disa blonjatëve të ndershëm dhe punëtor që e kanë transformuar Bregun Shkëmbor duke e shndruar në oazë të vegjël. Këtu, sinonimi i plazhit dhe i pushimeve është fjala prehje dhe qetësi. Ky përkufizim na nxiti të ndalemi pikërisht në hyrje të Bregdetit të Radhimës. Maj 2020. Ka ditë që deti duket se zemruar me koronavirusin, e sikur shpreh revoltën ndaj vonesës së sezonit turistik, për të cilin vlonjatët janë bërë gati me kohë. Një vilë, një lokal, një plazh i vogël, po disi veçantë. Të tre këto element i rrethon gjelbrimi dhe kaltërsia, e kjo të arrit kuriozitetin. Pikrisht në këtë mjedis, jeton Rahmi Dervishaj, së bashku me familjen e tij. Në Vlorë, e njohin të gjithë, madje të rrasin si dikur, zotri. Jam ullur të kuvendoj për pak çaste, i ngacmuar nga një jetë që të duket sikur e ke lexuar në romane. Ati i vjen zor të tregoj për veten. Nuk i pëlqen të mburret, ndonse për të tregojnë shumë gjarje apo bëma, siç i thënë blonjatët. Në moshën 78 vjeçare, kam mbetur ai njeriu simpatik, sistematik dhe korrekt, në radhë të parë me veten, pastaj me të tjerët. Pak minuta më pas, ndodhem në një prej mjediseve të vilës së tij. Ai e quan studio. Po, studio piktorësh, pa çka se jemi në një dhomë të zakonshme apartamenti. Këtu, jeta e përditshme merr një tjetër kuptim për ambient. Kalon orë të tëra me penelin në dorë, duke punuar në një mënyrë të thjeshtë, po krejt originale. Një piktor ende i panjohur për publikun e gjerë. Zoti Dervishaj, dikur Vlora ju njifte si një nga shoferët më të vjetër. Sot në moshën e tretë, jeni diçka tjetër. Jeni një piktor. Ku e ka fillimin? Është një prirje? Apo është një nxitje? Është pak prirje, se historiku shkurtimisht është që unë kam pas këtë talent, por jeta është një udhkryq dhe mua më regjistruan në kursin e shoferave dhe nuk vajta në lice dhe që më mbrapa liceu do mbaroja artet figurative. Do dhe të shkone në lice, pa tjetër, e? Doja, po, që e pëlqyshme dhe shoferloku më pëlqeu dhe ngeli një dëshirë. Me këtë spjegohet edhe njëra nga pikturat tuaja ku shikojmë një fragment të Vlorës dhe një mjetë të cili shtron rrugët. Dhe më pas, disa pikturat tjera me rrugë janë të kohës tuaj kur bridhit në për Shqipëri. Rrugët e Shqipërisë ka qenë puna ime. Unë kam ecur shumë, kam bredhur shumë me makinë. Edhe i kam të fiksuara rrugët, mëngjezet, agimet, lindjet e diellit, perëndimet. A i kishë ndëruar të bëhej piktor qysh në rinin e ti të parë. Po ja që fati e desi të atërisni në shërbimin u shtarak, e në vënd të penelit, i dhanë timonin, pas thaj për vitet të tëra shofer në parkun e madhërave në Vlorë. Makina ishte shtëpia e ti e dytë, e donde këtë profesion të vështirë, për mes të cilit njohu të gjithë Shqiprinë, po dhe punoj me mishe me shpirt për të.
Këto pamje të dhjetorit 1967 tregojnë punën e madhe të shoferve nga gjithë Shqipëria për eliminimin e pasojave të tërmetit që kishë rënë dibur dhe librash. Rami Dervishit dhe Skodës së tij i takoi që të punonte dhe të jetonte për afro 3 muaj në fshatin Maqellar. Ishte djalë i ri dhe bashkë me shokët e tjerë të parkut të Vlorës mposhtën malin, dëborën dhe të ftohtin, por dhe ja lehtësuan bimbje një populli të dëmtuar rënd nga një fatkeqësi natyrore. Ishin shoferë, njerëz të thjeshtë. Në jetën e tyre, fjala sakrificë ishte bërë diçka e zakonshme. Pas disa muajsh, dikush nga drejtuesit e parkut u kujtua të respektonte për atë që kishin bërë. Pra, edhe Rami Dervishin, që zëri i dëgjohej vetëm kur fliste për punën dhe asgjë tjetër. Një fletë lavdërimi për kontributin e dhënë në ndihmë të popullit të Dibërës dhe Librashtit. Ramiu e ka ruajtur këtë fletushk si të vetmin dokument mirënjohjeje për punën e bërë në atë kohë, ndonse ai kishte shkuar deri në skajt më të largët ata dhëut. Mbresa pafund udhëtimesh që tashmë vazhdojnë të hidhen në të lajo. Shikojnë tërë këto punë të fundit që keni bërë në këto 2 muaj, një qytet si Gjirokastra. Është mbresë e udhëtimeve, apo një dashuri për qytetet, për vendet e bukura, për monumentet? Monumentet e kultura pëlqen nga gjithë bota. Gjirokastra, Berati, Malet, vendet këshu, kalaje Tepelenës, Palermo, nuk e dim duket se po, kam. Më fali, keni parë të gjitha si shofer besoj, kur keni qenë shofer, a? Po, të gjitha, jam shumë, kam qenë eksplorator për shkak të profesionit që kam bërë si shofer, unë e kam eksploruar gjithë Shqipërinë. Po. Një gjë tjetër, në tërë këto piktura, shikoj që natyra mbi zotëron, është ai shpirti buti artistit, apo vazhdojmë të flasim për mbresat e shoferit nga bukuritë e natyrës që ka parë? Natyrisë së parë ishë mbresat e shoferit. Janë mëngjeze dhe agimet. Se ne shoferat, e kemi pa lindje në djelit më shpesh nga njërzit e tjerë. Kjo nuk është për të lavdëruar, po është një vërtet e profesionit që unë kam pasur. Dhe kam kujtime, agime, perëndime, lindje, shumë interesante. A i jeton në një kënd tërheqës të gjirit të Vlorës. Herët, shumë herët, madje që kur ishte shofer i ri, penë latat ja frymëzoi ky breg. Këto peisazhe flasin më së miri për një tërheqje të autorit drejt detit të bregut. Po kur shikoj që numri këtyre punimeve është i konsiderueshëm, e kuptoj pse e lënies së shtëpisë në mes të Vlorës, aty në lagjen Lirimi dhe vendosjen pikërisht në këtë parajs, deri dje si të harruar. Vetvetiu më lind pyetja. Është thjesht dashuria për vendlindjen në përgjithësi, apo natyra e ka bërë më shumë për vete? Un kam qenë shofer autobusi që çoja punëtorët e frutores. Radhim, Orikum, kështu edhe kjo më... Dhe nga kjo arsye kam regjistrime bregdetin e Vlorës të radhimës dhe këtu ka qenë vendi më i bukur. Ata iceberg të shkëmbor janë shumë interesant të përqyshëm nga të gjithë pushusit që kanë ardhë këtu. Unë kam 15 vjetë që jetoj këtu familjarisht. Unë e kam të vështirë të jetoj në vend tjetër tani. Dikur, çdo udhëtar që kalon të këtu, i dukej se deti aty poshtë me joshjen e tij, sikur ishte në kontradikt me shkëmbit dhe shkuret. 25 vjetë më parë, Rami Dervishin e mundon të diçka. Provoj emigracionin në Greqi dhe u këthyë shumë shpet si specialist i punimit të gipsit për zbukurimin shtëpive. Ndoshta, ishte ajo tërheqje artistit penelit pas së bukurës, por që nuk zgjati shumë. Kish punuar shofer edhe me një mikrobus, po e ladha atë. Thonë, se jeta është luftë. Këtë shprehje të goditur e kujtoj sapo kam nisur shfletimin e këtij albumi. Në moshën 55 vjeçare, Ramiu i kishte shpallur luftë shkëmbive aty mbi det, po më parë duke zbatuar ligjet e shtetit dhe e nisi vet. Ato do të shndronte në mure prej gurit latuar, siç i shohim sot. Mikrobusin e ktheu në kamionçin
për të transportuar çdo material që i duhej për të ndërtuar. Kurajoja dhe iniciativa nuk e kishin dhënë kur në balt, pra edhe kësaj rrade. Vetë u bë projektues, teknik, murator, e një ditë një shok që ndihmonte i tha: "Rami, ti punon me vrap, sikur kërkon t'ia kalosh kohës." Për atë të kaluar, na foli deri tani ky album. Po sot, ai nuk rri dot pa punë, pa çka se mos e ka bërë të vetën. Çdo mëngjes mund ta shohësh edhe si kopshtar, pikrisht në këto parcelza të ndërtuara me thojtë të duarve, siç i thonë, mes shkëmbive. Edhe një tjetër kënaqësi që i jep puna shoferit dhe artistit bashkë, këtu mes perimeve. Po nuk janë vetëm ato që fal kujdesit të tij pasurojnë tavolinën çdo ditë. Ka edhe diçka tjetër. Oazët e Ramiut nuk i mungojnë palmat e zakonshme që ishte kudo në Vlorë. Ai ka mbjellur me duart e tija gati të gjithë drurët dekorativ dhe frutorë të Mesdheut. Një tjetër pasion ky. Them një shaka, një fjalë të nënës time. Unë të shpite vjetra në Lirim në Vlorë, mua më thoshte nëna, të gjeti gazepi të biro, ap gropa mbil gropa, ap gropa mbil gropa. Kështu më thoshte nëna mua. Se unë mbilja një gjë, zhvillohesh ajo, nuk më pëlqen dhe unë e çrënjosja. Vërtet është pasion, apo kështu në duket ne? Është pasion, sepse ju e patë dhe vetë. Unë gjelbrimin këtu e kam nga të gjitha lojt e pemve. Pem fruktor, pem dekorativ, pem... Kam mën që do i shërbej të i bardhi zi kokërmadh gjithmonë. Kam gjibonuze që është shumë interesante, një frut e egrë. Kam dzinxife të 2-3 lojeve. Kam ullinj arglidh kokërmadh. Kam ullinj spanjol. Kam ullinj lecino italian të kokër vogël, po shumë i shishëm në pjatë. Do më thënë, s'kam betur gjithë pa bërë, apo jo? Punat e mëta kanë baruar, po gjithmonë unë më del gjumin dy të natës dhe mendoj qarë do bëj të nesme. Korik, sezon me halë kjo i si vjetëmi. Këtë e shohim edhe në plajën e vogullë poshtë vilës. Si çdo ver, Ramiu dhe shoqja Rita kanë një gzim. Familja është shtuar këto ditë, mbasi dy nga vajzat kanë ardhur nga Italia, ku jetojnë aktualisht, po kështu dhe atë që e kanë Tiranë. Një përembesa e kanë mbushur shtëpinë, duke krijuar një tjetër atmosferë në familjen Dervishaj. Sot, Drekën e ka marrë përsipër më i vogël 5 fëmijëve, Vili. E rallë kjo familje, një guzhinjer kaqëri. E shohim pas pak me zgjelbrimit, për sëri duke gatuar, si që duket, ka ndonjë surprizë për motrat dhe kushrinjt e vegjël që kanë ardhur nga lartë për t'ua servirur për Drek. Djalë punëtor dhe me pasion, tamam shëmbëlltyra e tijatit. Babai më tha që të ka kraun e djathtë, si djalin më të vogël, është vërtet? Po, shumë e vërtet se kjo është puna që unë kam zotruar për 16 vjetë midis Italisë, Luksemburgut, Amsterdamit, Paris, Dubai, Seychelles. Edhe kam marrë këtu për të ndihmuar. Pse u kthe? Vetëm për të ndihmuar babain? Teva, sepse për të ndihmuar sidomos babain tim dhe maman time, sepse ata e ndërtuan këtë biznes, edhe ishte momenti që unë të lija komplet këto vendet ku kam punuar dhe ku kam marrë eksperiencën. Keni një çik nostalgji? Po, kam shumë nostalgji. Italia është ku ka mësuar të bëj spageti, pizza, është ajo që na ka mësuar kulturën se si të servirin, si të meremi me klientin, të kuptojmë kërkesat e klientit, që është gjë më e vështirë. E lëm djaloshin në punë, ndërsa emri i tij na ka kujtuar një foto, më të vjetrën që ruhet në familje. Gjyshi Veli, një prej intelektualëve të Vlorës në fillimet e shekullit 20, më pas punonjës në bashkinë e Tiranës, por që jetën e mbylli në vendlindje. Kështu dhe nipi, Vili apo Veliu i ri, që Europën e zëvënsoj me Vlorën e ti të dashur ku lindi dhe u rritë. Letë këthehemi, edhe një herë tek babara mio dhe studio e piktori. A i vion të hetë për në data mbi të lajo gjdo pas dite. E ndoshta pyetje që do të në linde në këtë qaste, do t'ishte. Ku e gjenë tërk të forcë fizike dhe kryuese këj afro 80 vjeqarë?
Unë e mendoj që ka qende një energji qelore që mua më ka mbështetur në këtë arritje. Edhe kujtoj nënën time që është dhe shpirti nënës time, bekimi nënës time, që më ndëronte të lumtur, sepse kur vdiq babai, filloa punë mbas moratorëve. Edhe nëna e vuri re këtë angazhimin tim, u ula kokën, siç më zuri alli, dhe u bëra krau shtëpisë. Nuk ka njeri që të mos e shijoj perëndimin nga ky balkon dhe të mos egzaltohet. Sidomos ata që vinë për herë të parë në Vlorë. Këtë pasdite, Vila Dervishaj ka vizitorë të veçantë. Të gjithë kanë ardhur për të marrë pjesë në një përurim. Nuk ka asnjë artist, asnjë politikan apo zyrtar të pushtetit vendor. Vetëm njerëz të thjeshtë, shumica pensionist. Mes tyre ish shofer që s'mund të mungojë në promovimin e ekspozitës së kolegut, me cilin i vëllazëroi përjet ai. Parku i Mallrave. Ja pse, Rami u provon si asnjëherë tjetër gëzim dhe emocion bashk. Oratorin e ka patur të vetën, por kësaj rrale, fjalët e mirëseardhjesë të tjera nuk i dalin si zakonisht dhe i japin të drejtë. Kjo ceremoni, larg fjalimeve bombastike, ja ka lënë vendin vizitës në këtë galeri artit improvizuar në natyrë, në Bregdetin e Jonufrës. Mbrëmja zbret si pa e kuptuar. Të gjithë kanë dëshirë të flasin me atë sinqeritetin që i ka karakterizuar brezin e tyre, por më shumë se për ekspozitën, për vlerat njerëzore të shokut e mikut që i mblodhi sonte si asnjëherë tjetër. Ne kemi që koleg në vite, prej shumë vite. Rami u vetëm sot që ka prezentua për bukurinë që ka arritur me skulpturë, me pikturë ati, por dhe për të tjera e për të tjera. Ka qenë historikisht i famshëm me një botë shpirtërore, njerëzore, me respekt, ku do e si do. Po e veçante, Rami u dështë që me tokë është, shpirtin e kanë detë, në buzdetit, me para gjithë frymëzimi jeta, e naturalistit që jep aparqitin e në dhe një kënesit veçant që shumë pak shofera mendoj se duhet të kenë jetë këtë cilësit bukur të piktorit apo të njëriut të shprejt natyren dhe kënesin jetës. Kam 50 vjetë që e njofë dhe e njofë të mjë, por vlerat e tje, vlerat e remiut nuk janë këtu. Kjo është vlerë e dytë, vlerë e parë është familje tje. Nuk do më dilin net, muaj, vite të flisja brabiu. Jo kaq e vendimet i vogël. Se sa vlera ka Ramiu, unë do t'ja vetëm një shëm. Një piktor, shofer mund bëhet, po një shofer piktor nuk bëhet. Dhe shofer piktor është vetëm Ramiu. Para ky dhe mbra pa unë, nuk e kam lënë asnjëherë vetëm. Është i punës, është i lopatës, është i pikturës, është i skulpturës, është i shkrimit. Rami Dervishaj ruan edhe ndonjë sekret të vogël, por që thot se kur t'i vi koha do t'a tregoj. Është ditari i tij, i janë shënime dhe përfundime nga etapat në për cilat ka kaluar jeta njeriut, plot ngarkesa e të papritura. Rallëherë ai gjen kohë të hedh shënimet e tij, nganjëherë edhe me karakter filozofik, për jetën, punën, njerëzit, familjen. E të gjitha janë refleksionet e njeriut me botë pasur shpirtërore, që ka punuar dhe lexuar shumë dhe diçka po e bën gati. Por dijeni, gruas dhe fëmijëve të mi, të shkëpusim disa rjeshta. Së pari, Zoti më ka dhënë dorën sa herë kam qenë në vështirësi. Pastaj, është mendimi që ushqej gjithmonë se përderisa universi lëviz, edhe unë duhet lëviz. Së dyti, kam patur dhe kam një karakter këmbgulës që më nxit drejt absolutes dhe në çdo rast kam synuar të bëj të lumtur gruan dhe fëmijët e mi. Ky kam qenë unë, ky jam e ky do të jem. Mëngjes. Për çaste të tëra, ai ngul vështrimin tek ato ujëra që ndajnë dhe bashkojnë Karaburonin dhe Sazanin.
e ka si një ritual nga ku i vjen bekimi për ditën e re.